Kreu i PD-s Basha tha se Rama dhe kushdo tjetër do të mbaj përgjegjësi penale kur të vinë në pushtet pasi është abuzuar me lekët e shqiptarëve duke a dhënë oligarkëve në kohën ku qytetarët kanë më shumë nevojë se kur. Ai tha se planin ekonomik me 5 pika e ka gati dhe se gjithçka që duhet të bëjë Rama është që ta zbatojë atë. Unë zotohem dhe kërkoj një bashkim të madh shqiptarësh për ta zgjidhur me 25 prill. Por duat përsëris ato që kam dëgjuar me veshët e mi, nga prindrit patardhura, nga të papunët, nga farmacistët, nga fermerët, nga supermarketit. Nuk pret koha deri me 25 prill. Ndaj, nëse këto dy javë i janë ndretuar me civilitet, por me vendosmëri që të marë planin dhe të zbatoj, sot po i them që mos zbatimi i planit me 5 pika, që nuk është gjë tjetër veç se përgjigja e duhur në kushtet aktuale të Shqipërisë për të ndihmuar qytetarët, mos zbatimi këtij plani e ngarkon Edi Ramën dhe ministrat e tij me përgjegjësi jo thjesht politike, por penale. Dhe se çdo dëm i shkaktuar në jetë, në shëndet dhe në ekonominë e vendit, nesër nuk do të jetë thjesht dhe vetëm një problemi madh për qytetarët, nuk do të jetë thjesht dhe vetëm përgjegjësi politike e këtyre që kemi akoma dhe për 6 muaj në drejtim të vendit, por i siguroj që do të ndiqet me gjitha format dhe mënyrat si përgjegjësi penale. Të marrësh lekët qytetarëve dhe mos t'ua kthesh atyre që kanë më shumë nevojë. Në kohën kur kanë më shumë nevojë,